Atë të jenë plak, nga radhës. Ajo, u lidh me tjetrin, ku dëgjon. Dorë do vesh, kun ta bi këtu. E mësu këto me bë garanci, me përfitu nga burrat. Ta mojsh derrin nga pylli, ta qysh në qytet nuk bën qytetarë asnjëherë. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-ve të mia, mund të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme me live-in tim do të shkojmë në Greqi, do të hap dritaren për një baba. Ai quhet Artur, i cili ka dy vajza, por fatkeqësisht ka 10 vite që nuk i takon vajzat dhe 6 muaj që nuk u dëgjon zërin. Telefonat e tyre janë bllokuar dhe ky baba sigurisht akuzon ish partnerin e tij. Një histori me shumë detaje që do e rrëfej sot Arturi, mes dhimbjes dhe lotëve, ai është duke më pritur, hap dritaren dhe e ftoj. Artur, përshëndetje. Përshëndetje. I lexova mesazhet që më dërgove dhe kuptova që ke vite që nuk takon vajzat? Po unë i shoh për ditë ato gjonat e tuaja çfarë dërgon ti për ditë, për ditë, më vjen keq për gjithë këto. Nuk është se ka njoh do në muaj, gjithë bota është kështu, po nuk e di që çfarë ndodhi me këto gjëra. Çka ka ndodhur me ty? Pse nuk ke kontakte me vajzat? Tani ka një 6 muaj, 7 muaj gati. Ju jeni i divorcuar? Po me dokumente jo. Mund të të pyes? Po, s'ka problem, derisa ka marrë, derisa sa po flas me ty, mund të pyes çfarë duhesh. 6 muaj që gruaja ka ikur nga shtëpia me vajzat? Në çfarë ka ndodhur në familjen tënde? Jo, unë ka gati të qyrë 2016 që kam shku vetë në Francë me to. A, do me thënë, ju keni jetuar në Shqipëri fillimisht? Po, fillimisht po. Sa vite martesë kishe me gruan? Ka, deri më sot, ka 18 vjet. 18 vite. Atëherë çfarë ndodhi? Të martuar me dy vajza jetonit në Shqipëri? Po, në Shqipëri. U nisët për në Francë? U nisëm 2016, jeta një vit atë me vajzat me ish gruan. U detyrova, bëra vetë ca fjalë që të më shifin asistentit fjala me përfitua të dokumentet, unë ika u shko po të një 2 muaj ato. Po. Edhe ato më pas morën letrat. Edhe flishin për ditë normalisht. Nuk kishin probleme fare. Ne filloi mbrapa. Unë së shkosh atje si kishte bo dhe si thonë, denoncim kishte marrë urdhër mbrojtje, se unë jetosha në Itali mbrapa. Por, që të ma shpjegosh, ti e bëre të qëllimshme që të sillje probleme që të përfitonin letrat? Po, e bëra vetë. Po, e bëra vetë. Jo mu prek me dorë, po e bëra si sa si thosha, s'du me jetu ma me këta, i thash në merrni, boni çfarë doni. Po i bëj marrë, ne i morën ato të kryqit kuq. Po mirë, ti re në bashkëpunim me gruan për të bërë këtë gjë. Po. Se të ka kushtuar shtrenjtë, e humbe familjen për gjithmonë. Po të çfarë të bësh, me fjala me rregullu familjen, e çfarë ndodhi. Pra, le të themi, bët pakt me gruan që ti të bëhesh i keqi përpara institucioneve në Francë, që ato të përfitonin letra dhe ti ike në Itali. Po. Po. Çfarë ndodhi më pas? Më pas, ajo shkoi nga Franca në Itali, se ka dhe motrën në Itali ajo. Vjet aty në kur isha unë. Po. Po nuk vjet kur isha unë. E unë isha në Shqipëri, ajo vjet aty. Muhabetet e i kanë bo lidhjet vetë ato mbrapa, se si mos të largohen. Që e kishim debate në Shqipëri, kishim shumë debate në Shqipëri, se si vetëm me ik. Ishte një motrë në Francë ajo. Mbrapa fillon të, nuk e di si ja tha fare. I dashur Artur, në momentin që ti ike në Itali dhe i the asistencës sociale që nuk dua t'ja di për familjen, kishe kontakte me gruan, ajo të merrte në telefon? Për ditë. Po mirë, si e kishit menduar ju? Nga largësia filloi me pas problemet, nuk e di më prapë. Por si Fëmijët merrshim telefon për ditë, për ditë, për ditë vetë, në orën 11, në 12 natës, një, ku të kishin Sa fëmijë ke nga martesa? Dy goca. Dy vajza. Por mirë, Artur, si e kishit menduar ju? Jo, Kam dy vajza, ajo ka tre. Pse është martuar? Po bashkëjetesë e martuar nuk është e martuar. E martuar është ligjërisht është me ty akoma, e kuptova. I dashur Artur, por si e menduat ju? Domethënë, hajde bëj ti letrat, por ti u dëbove nga Franca në një farë mënyre, t'u hoq e drejta, si, si e kishit menduar? Jo, i ka vetë, nuk kam dëbu unë ato. Jo, jo, si e kishit menduar që po bëjmë këtë planin, që ti të bëhesh baba i keq, që gocat të përfitojnë letrat, por si e kishe menduar të ardhmen? Bashkim familjar më pas. Që të të rrish te gruaja. Po. Por ajo të braktisi. Ajo u lidh me tjetrin, ku dëgjon. Ka një 3 vjet. Por mirë, si, si, si nisën konfliktet, të themi? Ti jetoje në Itali, ajo të telefononte, fëmijët, çfarë ndodhi? Nga largësia, ku dëgjona, shkoshin njerëz të vet, shkoshin për ditë, bjerë, muaj atje në Francë, nuk e di si kanë, s'mund të shpjegoj fare. Por a ishte ajo që ta komunikoi që s'dua më të jetoj me ty, domethënë të vazhdoj me ty? Po. Si ta tha? Ti në punë tate, në punë time. Kalamati duhet, flet, fol sa herë dush me ta, po më kalamati më qet prapë. Sa vjeç janë vajzat sot? Vajzat janë ndaje, 17, 16. Po çfarë ka ndodhur me vajzat? Mirë ti u ndave me nënën e tyre, e kuptueshme. Vajzat unë me kokën time, me them se i mba penge, nuk i le me fol. Le se kanë atë tjetrin mrena, dhe kanë të dashurin mrena. Ka bo dhe i fëmijë me të, edhe thot, diku i thot ai fëmijëve mos fol me baban. Ai është shqiptar apo shtetas francez? Shqiptar. Por Po gabimin e kam bo vetë, ato se kam bo unë, se unë në shtëpinë e tjetrit unë s'um futëm, se ma leverdis. Ju Unë jam familja akoma me ta. Unë do të, më pas do të çoj certifikatën familjare që e kam marrë tani në 2026. Po mirë, ajo ka lindur një vajzë tjetër, është regjistruar tek ty? Djalë. Djalë, a e ka lindur një djalë dhe është regjistruar tek ty? Nuk e di, atë tani ja, po, për momentin jo, nuk është regjistruar, nuk e s'ka regjistruar fare, nuk e di. Sepse nëse regjistrohet ai fëmija automatikisht do marrë atësinë, do u marrë ju, do jeni ju babai. E di, po nuk është regjistruar fare, më duket as atje as këtu në Shqipëri. Këtu unë jam Greqi, po. Por si nuk e ka regjistruar? Ajo në Francë ka lindur e ka regjistruar fëmijën atje? E di, se po e regjistroj në emër të vet ajo, nuk, Jo, në emrin e vet nuk e regjistron dot ajo, se është e martuar ligjërisht, është e martuar me ty. Atë po të them, atë po të them unë, nuk e di, unë nuk ka ardhur certifikata vetë i katri, ku dëgjon. E qartë, sepse nuk ka ardhur të bëjë regjistrimin në Shqipëri dhe nuk figuron fëmija. Ka ardhur regjistrimi, ha, atë po të them unë. Po mirë, ju keni shumë vite të ndarë fizikisht me njëri tjetrin. Pse nuk e keni bërë divorcin? Për çfarë qëndroni të martuar? E kam bërë divorcin, unë s'disha gjë, jo, nuk disha gjë që deri tani është shpejt kena fillu problemet, ka një 2 vjet e gjysmë gati. Pra 2 vitet e 3 vitet e fundit kanë nisur konfliktet që kur i ish gruaja juaj u dashurua me një person tjetër. Po mirë, ke 6 muaj që po. Unë i ka një, unë i ka një Itali para 2 vite gjysmë, 2 vite gjysmë, kaq, po. Edhe më thosha të vjetë takoj fëmijët, hajde takojmë polici, thotë, si të takojmë polici fëmijët e mi, unë s'kam po vrasi. Po pse kjo urrejtje? Po, unë nuk e disha, unë nuk e disha se ka të burrë ujë mrena aty, thotë, si, më merr një ish baxhana ujë, më merr apo sa po nga Italia, më takoj në Shqipëri, tha kështu kështu. Ka ndodhur me familjen tënde. I dashur Artur, ti bëre një sakrificë shumë të madhe. U quajte në thonjza baba i keq, që braktiste fëmijët, vetëm që ato të përfitonin letrat, pse ish gruaja juaj hakmerret në këtë lloj forme, sa të ndalon dhe fëmijët, se kuptoj këtë gjë. Se unë kam qenë ndarë dhe para ca vitesh, një 2 vjet me te. A, keni pasur probleme edhe më para. Ndërkohë isha në Itali, fëmijët më morën në telefon kur isha në Itali, më thonë hajde babi se s'mund rrim më kena me këtë gjyshi, ke baba i ish nuses, se kishin konflikte fëmia me fëmijët, si s'janë fëmijët e vegjël, domethënë. Edhe u detyrova ika nga Italia, ika në Shqipëri, mora të dy fëmijët edhe ish nusën, edhe i çova në Francë. Por çfarë ndodhi herën e parë? Pse u divorcove? Pse u ndave për herë të parë që qëndruat dy vite? Probleme të gjithë si të gjithë shqiptarët. Probleme. Unë kam pas një ekspuls 18 vite gati në Greqi e në Itali, domethënë kam në 13 vjet në Shqipëri, në atë kohë u martova. A fillon nuk kishte, se Burrel nuk ka punë, e di shumë mirë se ka një probleme ka Burreli nes. Dhe pagesa nuk paguajnë mirë dhe nuk paguajnë fare, si thoti. Edhe u detyruam, dolëm në shtëpi tjetër, në fshat, nga shtëpia të pleqve. Aty i iku ajo. Ju jeni nga Burreli, por nëna e fëmijëve? Aty nga Burreli. Nga Burreli. Nga fshat, nga Burreli. Sa vjeç keni qenë kur jeni martuar, jeni njohur me njëri tjetrin? Ka qenë 28 vjeç, ka qenë 19 vjeç, 18. Me mblesëri jeni njohur apo me dashuri? Me shoku imi, një di me emrin Artur dhe ai. Le të themi ka qenë shoku ai që u njohu. Dashuria e tij. Por si ka qenë? Goca hallës mama. A, por si ka qenë martesa me nënën e fëmijëve në Burrel? Po jo, kena qenë mirë në fillim fare, por Odeta familjet, do të thonë pleqtë janë vjetër, pleqtë ne të rive na Gelatit, edhe mu në Gelatit, edhe sot nga nana, si më thoti vlla, po të familjet prishen nga prindrit për herë, se ne jena mësu me ne të vetëm. Gocat e reja dun liri, dun me shku për ditë ke babi, ke mami, për ti dhe se u martove sot rri ke babi, ke burri jot, mos rri për ditë ke mami, ke babi. Du me shku ke babi, ku du me shku ke babi, se kam lanë, e kam lanë gjithmonë, i kur duhesh, hali kur duhesh, se kam pas probleme, se afro është. Po fillon, se unë që në fillim, që u martova, që në fillim ala pa vu natën, fillon të probleme, jo s'du marrë sot, du marrë nesër, dhe që aty u nis ters përfundoj. Ju nuk qëndruat me prindrit, u ndave nga prindrit, më the. Po i një fshat, një fshat aty të Burrelit, po fshat mirë, patëm vu, patëm morë shtëpi. Aty unë pata hap një servis aty në Burrel, servis makine, se hapi vllejt, ndërkohë që do, normal të rrisha deri në 6 darkë si punon, nuk të rrisha deri ke shtëpia lart poshtë. E qartë. E, vishin njerëz të nusës për ditë, lloj lloj ropsh aty, lloj lloj pse s'vje ti, pse s'vje këtë orar, pse s'vje orar, pse s'vje këtë orar, pse s'vje. A thu si isha martu me ato unë, me goca aty. Pra le të themi konfliktet nisën nga familja e saj. Fajt ato e morën, pra, se unë isha të fletë gjumë, kur u çova në darkë, gjumin si gjitha fëmijët aty. Por, Artur, që të flasim edhe hapur dhe sinqerisht, çdo prind nuk kërkon që ta divorcojë vajzën. Domethënë, ata me çfarë motivi erdhën e morën vajzën dhe Më fal, ka dhe tre vajza të tjera të martuara dy herë, pra ne janë mësu si familje ato me bu këtë punë, pa ne. Po mirë, ty si dhëndër për çfarë nuk të doni? Se ti punoje nga mëngjesi deri në darkë. Ato Në fillim fare u martova, nuk dishin ku të veshin, se isha një, jam një djalë, se nuk ma që leku nga ujti, jo nga toka. Po. E qartë, je punëtor. Po, no, nuk ka vite, kam lëviz në tanë Europën, fati im jam, nuk jam mirë me lek, po haj e pi, nuk jam... Të kuptoj. Edhe ku isha në Shqipëri më ndihmoshin vëllezërit, ku isha në ekspuls, kam tre vëllezër jashtë shtetit, kam motra jashtë shtetit. Domethënë disa dola vetë në Europë, sa u lirova nga ekspulsi, edhe unë kam, sepse të ta them fiks se si funksionon nga familja e tyre, kam dhe ish kunat, unë që i ka vdek burri asaj, është martu dhe herë, dhe nuk ja le gjyshit fëmin me ataku, gjyshit nga baba. Do thonë, shikoj që ato me i morë në telefon tani mund thonë 90 milion zezët, edhe ti thonë se është që të thonë ato gjysma është e vërtetë, se nuk jam i piku nga qielli unë po. Jam mënu se thonë ka vu dorë, s'ka vu dorë, për ti ti kështu kena vu dorë, dorë do vesh kur ta bi këtu. Pra, ti e pranon. Kena shku mirë. Ti e pranon Artur që edhe e ke dhunuar gruan. Dhunuar, nuk tham dhunuar me si tregojnë aty këti, po një të shtyme, një gjonë kështu, po jo. Por pse e ke bërë? Sido që të jetë ajo është nëna e fëmijëve. Ajo është. Do mbrifte kalamajt për jashtë, ajo ca është është shtëpia që jashin fëmijë. Keni patur dash... Vetëm nga ajo, vetëm, vetëm nga ajo. Keni patur dashuri me njëri tjetrin, e ke dashur? Po, po. Sepse, sinqerisht, tek burrat shqiptarë e vë re që e kam dashur, por e dhunoja, e shtyja. Shtyrja është përçmim, kur e shtyn. Shtyrja, një sekond. Të të vijë një fëmijë edhe të të vijë edhe një fëmijë ty, një fëmijë huaj, jo jo, ti që të që mbrafi, mbrafi babi, edhe edhe dy të keq, jo. Jo, jo, patjetër, patjetër, por unë mendoj që fjala është ajo që i zgjidh gjërat. Nëse do diskutoje me bashkëshorten që... Jo të shti, i thonë parësit e ti e femër është do të ofendohesh për këtë fjalën, po nuk e hedh për ofendim. Ta mojsh derrin, derrin nga pylli, ta qysh në qytet nuk bëhen qytetarë asnjëherë. Jo. E as me mene të vetë. Unë besoj që... Tani thot, mund të thot një femër, mund të thot një femër ngela shtatzan pa dashje, nuk Derisa jemi burrin aty nuk ngel pa dashje shtatzan se e ke. Mirë, mirë, se ka dhe kuptime të tjera, kur nuk bën një planifikim familjar. Jo, më ka thonë nëna vet. Është normal të thuash ngela shtatzën pa dashje, kur s'ke bërë një planifikim familjar për sjelljen në jetë të fëmijëve. Po, pra, po ai ai që fut, ai që fut ke ke shtëpia aty ku e di unë çfarë është, drogaxhia, kriminal ai. S'e njoh, unë kam fëmijët nga 18 vjeç, kam fëmijët gra. E qartë, por divorci ishte ai që do i vendoste të gjitha pikat mbi i, po ju s'e keni bërë divorcin dhe unë të pyeta pak më parë që pse nuk e ke bërë divorcin? Ta bëjë ajo divorc, pse ta bëj unë divorc? Ajo të vijë, të vijë në Shqipëri, se të vijë të regjistrojë fëmijën ajo. Po në rast Çfarë ta bëj divorc? Unë s'kam dashur më më divorcu, pse pse ta bëj divorc? Pse? Unë s'kam problem me 500 lekë, 1 milion lekë. Pse ta bëj unë? Po kot. Artur, po të flas sinqerisht, Në këto momente, ty të intereson divorci, sepse më saktë të ka interesuar divorci, por s'e ke bërë për çështje inati, sepse goca njëra më the është 17, tjetra 16, ato për pak mbushin moshën madhore dhe vendosin vetë për jetën e tyre, nuk i pengon më nëna. Por duke ditur që ti paske 10 vite i ndarë, dhe gocat kanë qenë nga 10 vjeç, 9 vjeç, nëse ti do ta kishe bërë divorcin që në atë kohë, gjykata do t'i jepte të drejtat ty si baba për t'i takuar, për t'i mbajtur vajzat dhe ajo dhe të donte t'i pengonte, nuk do t'i pengonte dot më, se kishe kishe një vendim gjykate. Por aman, ti s'e ke bërë divorcin dhe sigurisht ajo mund të të thojë tani, s'dua t'i jap vajzat në telefon, të pengon dhe ti në këtë situatë nuk ke çfarë i bën. S'ke çfarë i bën. Çfarë i bën? Po, po çfarë çfarë bëj unë? Çfarë bën mëso ti çfarë bëj unë? Ka një vrasje të ti si zbresën bërdi. Jo, po kjo kjo është kjo është e paimagjinuar dhe nuk duhet ta mendosh, se është absurde. Jo, më është unë unë i thash, unë i thash vjet që isha këtu ku jam sot. I thash ish vjehrrës tim. Më thuj vajzës tënde mësu, mësoje ti se ti je nëna, se unë s'e mësoj dot, se unë mësoj fëmijët e mi. Thuj të nxjerrë fëmijët, s'du, bëj çfarë doje, mu të marrë 20 burra, e një, dy, 20 marrë, s'më intereson fare. Du fëmijët e mi. Jo, nuk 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 më pyet, si s'pyet ka s'pyet ka fëmija nënën. Po baba vet, si më tha baba vet mu. Merre prapë më tha mu, ma që, ma që ka bo fëmijë me tjetër, merre prapë më, si ta morën. Flej me ty e ta moron, çaj mu. Nëse ajo ka nisur jetën e saj, sigurisht përderisa ka nisur një bashkëjetesë, ka sjellë një jetë dhe një djalë, ka nisur jetë të re. Bëj çfarë doje, unë Unë vuj për fëmijët, se unë fëmijët s'i kam brenda, s'u kam bërtit në rast, se në jetë time, s'u kam bërtit asnjë fëmijëve të tjerë, unë kam shty gratë, më urrejnë pse, pse e prak fëmijën, në jetë time, të hujnë. Por, çfarë ndodhi me vajzat? Ti ke pasur komunikim të mirë me vajzat. Para 6 muajve çfarë ndodhi që Para, para një viti, një vit e ca, më kërkuan dy telefona, isha në Itali në atë kohë, babi, thash, babi në që se goca një bosi, unë nuk jam një bosi madh, goca një, një bosi në Francë aty, në shkollë tare, gocës madh, ka telefon iPhone 16, do ta blej babë 17, si si mos të të jesh vazhdim paralel me, me fëmijët e tjerë. Ka bleva va çova të dyjave, mas ju çova telefonët, mas dy muajsh e pak erdhëm në Shqipëri, edhe edhe në Shqipëri i folëm në dy tre herë, filloi këtu bërtit me që se kishte marrë tjetër, unë s'disha që e mora vesh të shkova në Shqipëri, e, e, e mora në telefon, filloi të bërtit se në, kur e mora unë në telefon, 3-4 ditë ka një nga jo. Po. Ka numër në telefon. Tha, dje ish vjehrra u thot njerë komshive të mia në Murriz, se ka një komshi aty nga fshati vet. Edhe i përcjell llafet nga ajo çdo lloj gjëje që dëgjoj unë, dëgjoj dhe s'ka ajo. Ose ka motrën time në Angli, i ço fotot e gocave se a janë rritë, si janë bo. Por Dhe me motrën time vetë shkruan. Por pra, ish gruaja juaj me motrën tuaj ka komunikim. Po, shkruan, po. Por motra juaj i thot pse pse i pengon vajzat të flasin me vllain? Çfarë i thot ish nusja? Motra ime, motra ime nuk i thot se i bllokon telefonin si puna ime. Por vajza veç do të më veç do të më përcjelli fotografitë mund t'i shoh fëmijët sa janë rritë, si janë bo. Por vajzat vetë në telefonatën e fundit çfarë të thanë? Se një gocë 17 vjeçare, sa do ta pengojë nëna, do e gjejë formën të flasi me babain, është e rritur. I ma peng, i ka mësu me frikë qysh të vogël, po me. Në ç'kuptim i ka mësuar me frikë? Me bërtitje, me prekje, me dur. Por ajo, përgjatë këtyre viteve, Artur nuk t'i ka penguar vajzat, pra ti ke folur me vajzat, ke vetëm 6 muaj që nuk flet. Vetëm 6 muaj. Që do të thotë diçka ka ndodhur. M'i ka pengu, m'i ka pengu, m'i ka pengu se fikte telefonin, bllokote, sot, mas një muaj hapte prapë, mas 15 ditësh. Por ti nuk e ke marrë asnjëherë guximin të shkosh në Francë ku jetojnë ato? Unë pas pasi ika u ktheva dje pas dy muajsh nga Franca. Pasi nga nga ne kur ika ku i lash kalamajt, u ktheva në Paris, nuk shkova atje ku janë ato, edhe kisha komunikim dhe atje. Edhe më thotë, i thosha hajde në Paris, shoh fëmijët pak, nëse unë s'u vjeti, si kishte bo asistentja kështu, më kishte dhënë një urdhër mbrojtje. Po, ishte, ishte në proces letrash në atë kohë, e kuptoj. Po, unë nuk shkosha dot, se më thotë vetë, jo, ka ardhë një, një familje tjetër, shka asistente, e gjeti në banjo mas dere, i heqën lekët, s'dosha t'i pengosha, më thonë asnjëherë, vetë të që procedoshin mirë. Po. Ajo vite në Paris, pasi vite në Paris, rrinte ke motra vet 2-3 javë, pasi të kthete në atje ku është, merrte në telefon isha në Paris. Po pra, dhe e ke takuar gruan atë kohë në Paris? Jo, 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 pasi të kthete mbrapsht, më merrte në telefon isha në Paris. Por pse e bënte këtë gjë ajo? Ka goditje në tru, që jam çfarë do bëjmë se marr vesh më ka 10 vjet unë ose njoh fare me me pa atë. Ose njoh sa fëmijët e mi. Vajzat në telefonatat e fundit të kanë shprehur ndonjë shqetësim? Vajzat sa e folshin me mu, ngrishin kokën kështu tu pa. Pra, ti si baba dyshon se vajzat i pengojnë të flasin me ty? Shumë edhe edhe ai edhe ai tjetri që është në shtëpi aty, them se po. I sa i bë presion kësaj, ai i bë presion kalamajve. Por gjithsesi ai ai nuk ka asnjë lidhje me vajzat e tua, nuk ka pse t'i pengoj vajzat e tua të flasin me babain. Ka lidhje se unë po unë po i ngjoj gjithë gjanat që që më nxjerr ti për ditë. Mirë, mirë. Unë jam jam kam përvojë, unë kam përvojë jete para se m'u martu, jo sot. Unë di se çfarë bëhet me familje shqiptare. Unë kam jetu me familje italiane, me familje franceze, jam i njoh të gjitha kam jam njoh edhe me njerëz të ndarë, me njerëz të pandarë. I dashur Artur, ke 6 muaj që nuk dëgjon zërin e vajzave, por sa vite pa i takuar, le të themi, sa kohë pa i takuar? 10 vjet, 10 vjet, që në 2017. Por pse, që kur u ndave ti nuk i ke takuar më vajzat asnjëherë? Fare. Po kur kanë ardhur ato në Shqipëri ti s'i ke takuar dot? Nuk në Shqipëri dot. Wow, ti ke 10 vite pa i takuar. Është si plak. Kam qenë kam qenë me flokë gjatë, në radhë. Pra, vetëm ke folur në telefon, i ke parë nëpërmjet kamerave, por jo se i ke takuar. Telefon 10 minuta, 10 minuta, 5 minuta, kur dishin për jashtë, merrshin telefon. Dishin për jashtë me tjanë, merrshin telefon në babin atë blenqi, jo më arë drejt me djatë, jo. Ato janë Më vdiq, më vdiq babai, më vdiq babai pa i pa fëmijët. Ato janë rritur pa ty. Edhe pa e pa vetë unë, babai. Më vika keq që nuk paske qenë në, në, në varrimin e babait. Edhe ato, edhe ato, ato para i, i përmendte babai. Aty ishin lind në shtëpitë time, se shtëpitë e tjerëve të vëllezërit motra kanë lind në shtetit, ato veç ato kanë kanë lind në shtëpi, në shtëpitë time. Dhe më vika shumë keq Artur që 10 vite që s'i ke takuar vajzat dhe ato janë rritur pa ty. Po mirë, nuk ke asnjë numër telefoni të vajzave apo të kanë bllokuar? Jo, po vajzat nuk mbajnë telefon, se si le me mbajt telefon, ajo, derisa të bëhen të mëdhaja vetë. Sa të mbushin moshën 18 vjeç. Por ti çfarë ke menduar, të presësh që sa vajzat të rriten dhe të telefonojnë vetë, apo do marrësh një hap ligjor për për to? Kam, kam një palë dokumenta, se unë jam me kështu me tramujosha, ajo është edi, se për pasi palë dokumenta, unë shkoj rri afër fëmijëve të mi, 50 metra larg, mu i shtëpi me qira, se vras me fare. Ti në Francë ke të drejtë të hysh të shkelësh? Po në gjithë Europën. Pra nuk ke Nuk pengesë. ka, nuk kam pengesë, po kam frikë me shku aty afër, se po në denoncim prapë, këto janë mësu këto me bë denoncim, me përfitu nga burrat. Por se ke marrë guximin në këto 10 vite të presësh një bilet dhe të shkosh aty. Nuk është punë e biletës, po është punë e burgut. Burgu për çfarë? Se ti mund të shkosh dhe te shkolla e vajzës ta takosh. Nëse vajza të refuzon, ti largohesh. Po, ku e di unë se ka bërë denoncim prapë. Ke frikë nga ajo, se mund të të denoncoj. Po, po normal. Po normal, se ku, ku një person të merr të futi tjetër në shtëpi dhe denoncimin do bë. Por në telefonat Ti, ajo, ajo, ajo automatikisht duhet futet kokën në burgut, po nuk jam, unë s'du me fut nënën e fëmijëve në burg, prapë ka do bëm zen me fëmijët e mi. Por në telefonatën e fundit ish gruaja çfarë të tha? Kam mallë, kam familjen time, mos më shqetëso apo diçka tjetër. Filloj. Do ta E qartë, okej, ajo ka familjen, ti nuk e pse Ja, ma shqetëson, familjen, por ma, ma familjen di. Ma familjen di. Ata e fillon si shqiptar, unë e kam me pak gojën e thartë dhe mm, këndoj shumë. E kam jo për ato, edhe kam dhe për tjerë, just se e po këtu gabon Artur. nuk gaboj aty se nuk gaboj aty o dita se më ka pull dik këtu. Edhe dy vjet të para që isha ndara, dy vjet kam dy herë kam folë me fëmijë. Sepse Po qosha lek, po qosha lek, po qosha lek, më ktheshin mbrapsht, po qosha rroba më ktheshin mbrapsht. Pasi u ra, më mos u ra, ajo më nërë më thonë ngusht, hajde merre atë ishte se s'u në maj më me bukë fëmijët e tuaj. E qartë, e kuptoj kur u ndave për herë të parë, por Artur, unë e kuptoj që ti mund të irritohesh, mund të nxehesh, mund të kesh mllef, për gojën duhet ta qepësh, ta them në thonjza, përpara nënës së fëmijëve, nuk mund ta ofen- ofendosh dot me fjalë të pista nënën e fëmijëve. Unë unë kam një gjë, unë një gjë, kam një gjë të mirë dhe një gjë të keq. Unë e marr një muaj gjën brenda, do të thonë nuk e shfaq për do të thonë hajem nga brenda vetë. Një ditë që shfaq, do të që gjithë të gjitha që kam pas mbar. E, aty e shkatërron gjithçka dhe ky është gabimi. E kuptoj, aty e shkatërron gjithçka, sepse sido që të jetë, vajzat nëse dëgjojnë babain që shajnë nën, që shan nënën e tyre, ato e kanë nënë, janë rritur me atë. Pra, ca vite që thot gocë e vogël i thot e ishim larg. Thot, thash si mamit martohet i tham. Thot du bo shaka gocës së vogël. Jo, tha, i mor piruni, ja nxjerr syt, tha, të rri me babin e vet, me babin tim. Llogaritë fëmia, fëmia. Jo, ajo s'janë 50 vjeçe. Logjikisht, asnjë fëmijë në botë nuk kërkon që babai të gjejë një grua tjetër apo nëna të gjejë një burrë tjetër. Ti e kam e kam mësu kaq keq të madhe se e vogla, e vogla është është puna ime ato nuk e kthem dot mbrapsht asnjë lloj gjëje. Telefonat e fundit tha mu, tha e madhe, tha babi kështu e ka jeta. Do thonë ngjohet sa sa keq e kam mësu fëmijë. Mirë, mos i Që që ajo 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 kur del me mua në telefon të fol kështu, ajo bë gati me qa. Vajza e E madhe. madhe. E, e madhe, do të çoj, do të çoj të dyja, do të shohësh të dyja i ke origjinal si jam unë. I dashur Artur, çdo fëmijë e përjeton ndarjen nga babai apo qoftë dhe nga nëna, padyshim. E di, e di, Prandaj se kam shumë kohë. Prandaj sa herë unë bëj thirrje që çifti, të rriturit më saktë, duhet të kenë një raport të mirë për hir të fëmijëve, që fëmijët mos ta përjetojnë. Sepse ajo ka nisur jetën e saj, ti do nisësh jetën tënde, rrugët tuaja u ndan, por aman fëmijët nuk kanë pse vuajnë. O ti motër, lej telefonin fëmijës, ka fëmija telefon, jepi numër, ta marr vetë në shtëpi të fol me babën e vet. Ti po ç'e dush me me burrin tënd. Patjetër, patjetër, këtu, këtu jam absolutisht me ty që pavarësisht se juve u ndat, humbi dashuria mes jush, ti e pranove që e, e kam dhunuar, jemi zënë, jemi sharë, jemi ndarë, jemi bashkuar. Po pse të them unë ty jo, se kam prek me dorë, që që është një gjë se del. Që do të gënjej ty. Po pra, dhe këto janë gabime, gabime që sot po. Po i shlyen të gjitha këto gabime se je ndarë nga fëmijët. Gabim është kjo, të merr fëmijën në dorë, din në xhiro, nga gratë e lagjes, për Pjetë se di mo që bën gratë në anën tjetër, as se di ti. I dashur Artur. I dashur Artur. Kjo është kështu po ti, jo kështu nusja këti, është kështu, se këtë komshijet e mia ne sot më thonë sollave. I dashur Artur, kur zgjedh një grua për të kaluar jetën dhe ajo nuk të përshtatet, më mirë e divorcon, por jo ta mbash e ta dhunosh. As jo, ti, jo, jo, po, po, as një burrë në këtë botë nuk ka të drejtë të ngrejë dorën mbi gruan. Nëse nuk e do, ndau. Ndau. Dhe ky është gabimi që ju nuk ka funksionuar martesa, keni qëndruar të martuar, keni shkatërruar jetën, ti ke shkatërruar jetën tënde, ajo jetën e saj, dhe mbi të gjitha, në gjithë këtë shkatërrim janë përfshirë dhe dy vajzat. Po, o, çdo lloj familje, ç'duhet t'i foli fëmijës për babën e për nënën, unë fol për, për nënën e fëmijëve se ke nënën e keq. Nëse ajo i flet keq vajzave për ty, bën shumë gabim, sepse ato vajza ty të kanë baba, do apo nuk do ajo ti je baba i tyre. Çdo muhabet që kam bëhet keq me të unë në telefon, i kam thënë hiqi vajzat, ti në dhomë, bëjmë muhabet, shajna, bërtasim. Po, pa praninë e vajzave. Ato, vajzat të dy edhe E, po ky është gabim, fëmijët nuk duhet të dëgjojnë konfliktet e, e, e prindërve, sepse është e dëmshme po, kjo gjë. E çove fëmijët në shkollë mes, po, çove fëmijët, ktheu në shtëpi më në telefon, bërtasim, shajna, po që dush, kur të vi fëmija mbyllë telefonin, s'pa mos ka problem. Artur, ti nuk u martove ma? I pata dhënë, i pata dhënë dorën e besën fëmijëve s'martohem më, s'martohem. Mirë, betimi për mua nuk vlen në këtë rast, sepse edhe ti ke të drejtën tënde të jesh i lumtur. Jo, por do pa ngju fëmijët, pa ngju fëmijët, të bëhen 18 herë. Vitet ikin, mendo për veten tënde. Vajzat do rriten, do kenë jetën e tyre, do krijojnë familje, do jenë të lumtura. Ti nuk ke pse e dënon veten tënde në këtë pikë që të rrish vetëm. S'ka problem se Zoti i sheh gjitha. Unë e kuptoj që je një baba i lënduar, me një zemër të thyer, që të ka marrë malli për vajzat. Është pika jote më e dobët. E vogla apo e madhja më shumë? Të dyja, bëjnë taj fare. Fëmijët janë si gishtat e dorës. Të dhëmbin gjithë një lloj. Ndaj. Si ndaj, nuk ndaj fëmijët e vëllezërve të motrave, jo të fëmijët. Nëse të dyja vajzat do t'i kishe kështu përballë, siç më ke mua, çfarë do i thoje? Shikoni jetën e juve dhe shikoni shihni mbrapa ka herë, mos i leni njerëzit pas. Po ish nuses? Shikoj jetën tënde. Mos s'kam ndonjë gjë me thonë. Thjesht irritimi pabesi. Unë s'jam mësu me, nuk jam njeri i pabesë, nuk jam, thonë gjë shumë gjona aty ke telefon, jo më kapi grun kjo, i shohë grun tjerë, jo. Unë jam njeri që kam hyrë në shtëpi bosave të mëdhenj të Italisë, të Francës, të Europe, nuk unë hym në shtëpi tjetër, shtëpi tate të bëzim, hym me kokë ulur dhe dal me kokë ulur, nuk jam njeri që shoh vajzat e tjerëve, e gratë e tjera. E kuptoj, ndarja juaj jam një familje, jam një familje që nuk ndarja juaj nuk ka ardhur për shkak të tradhtisë, e kuptoj. Ju jeni ndarë për për shkak të ndarjes fizike me njëri tjetrin për hir të atyre dokumentave që kur kam qenë unë që po, po bëjmë muhabet, unë nuk do thosha asnjëherë ja fal për hatër fëmijë, asnjëherë. Ka fëmijë ka jetën e vet. Në qoftë se s'të pëlqej unë si burrë, merr tjetrin. E vërtet. I dashur Artur, unë nuk e di nëse ke ndonjë numër në dispozicion të ish gruas, të vajzave, ndoshta ato ty të kanë bllokuar, po kam numër të vajzave s'kam, më të ish gruas s'kam. Mund të ma dërgosh në Më ka blloku, po ta dërgoj më. Do ma dërgosh në numrin tim personal. Unë do përpiqem të lidhem, do përpiqem të bëj ndërmjetësuesen dhe ta uroj me zemër të flasësh dhe të bashkohesh sa më shpejt me vajzat. Mirë, mirupafshim. Faleminderit, faleminderit. Mirë të dashur miq, ne kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar dhe kërkoni që të jeni pjesë këtu në live me Odetën, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por ju mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube ku çdo paradite jam live me këto histori njerëzore. Faleminderit që më ndiqni dhe ritakohemi nesër. Mirupafshim.